Mjekësia e përgjithshme, mamia dhe arkitektura nuk do të kenë asnjë kuotë bosh në raundin e dytë të regjistrimeve. Po ashtu, degësi stomatologjia, farmacia dhe infermeria do të kenë shumë pak vende të lira për maturantët. Stomatologjia ka vetëm një kuotë, farmacia ka rreth 7 kuota të lira, infermeria vetëm 2 kuota. Regjistrimet të mira ka pasur edhe në Universitetin e Tiranës, ku degët kryesor Fakultetit Ekonomik ka shkuar të drejtë ezaurimit. Ka pak kuota në financë dhe administrim biznesi, juridiku ka vetëm 20 kuota. Gjithashtu dhe degët teknologjisë informacionit e shumë të pëlqyra, në informatik ka vetëm 5 kuota, teknologji informacionit ka vetëm 7 kuota të lira. Por ende ka më shumë kuota se sa student, drejtori i rjetit akademik shqiptar Arjan Xhelaj, thot se maturantët mund të informohen në portalin Ullbenia për kuotat e lira. Në çdo vit kemi pasur 7-8.000 kuota më shumë se sa ka pasur maturantë. Por duhet parë që ku janë këto vende bosh, për këtë qëllim në portalin Ullbenia është një ikonë e veçantë e ngjyrosur dhe me të verë që shikohet kollaj, ku tregon kuotat e lira. Aplikimet për formularin A3 do të nisin më 19 shtator dhe zgjasin 3 ditë, ndërsa raundi 2 të regjistrimeve fillon më 30 shtator.